Trasti! Tu këtë rajtë, jo. Jo, Berishës, jo. Berishës nuk ja fu do të as Macbethje, as mbreti Lire, mati dhe grupi Lira i Korçës nuk ja fusin do të. Oja, është një trasti, është një trio dashurie e papar. Është një trio që, o, zot, çfarë ndodhë në këtë trio? Një dashurie midis Ramës dhe Melonit. Por çfarë ndodhi në këtë marrëdhënie kaq të fshehtë dhe të ngrohtë? Midis kësaj marrëdhënies ishte edhe dashuria midis Ramës dhe Vučićit. Por çfarë ka ndodhur? Tashmë një tradhti e egër ka ndodhur. Meloni tradhon Ramën me Vučićin. Por në këtë tradhti kaq të madhe, në trailer do shikoni se kjo tradhti nuk përfundon me kaq. A do dashurohet vallë Vučići përsëri më me Ramën apo Vučići vallë do dashurohet fort me Meloni dhe do të rathëj Ramën? Dishni trailer.